Colectati, prepárese de brita en la policía. Amici, jemi spostuar në kondin e intervistës së mbrëmjes dhe tema diskutimit të shtyr edhe njerë në qëndet vëmondjes, ekonomia dhe deklaratat e vazhdueshme për situatën ekonomike që vinë nga qeveria re, pretendimet nga na tjetër nga ish qeveria sot opozita dhe për të diskutuar pikërisht këtë debat dhe situatën ekonomike kam një ekspert të kësaj fushë, ish ministrin e ekonomisë, deputetin e Partisë Demokratike, Florion Mima. Zotë Mima, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Fakt, u bon tre dalje radhazit e zotit Rama që fokusohet fort në deklaratën që arka është bosh, ekonomia është në kolaps. Pas tre herësh, ndoshta du të fillojmë ta mendojmë, ta besojmë pas deklaratave të parë që mund t'jenë edhe politike në një farë mënyre. Kaq keq e kalon qeveria që shkoi arkën e shtetit? Atëherë nuk po e filloj me pyetjen tuaj nëse është keq apo mirë, po e filloj me konstatimin e zotit Rama që arka është bosh. Është ky një mëkat? Është ky një gabim? Është ky një krim? Apo kështu duhet të jetë? Çdo njeri që është marrë me financat publike në një vend në tranzicion dhe në një vend me deficit buxhetor si Shqipëria, e kupton që arka e shtetit në çdo sekond të 365 ditëve të vitit duhet të jetë bosh. Arka nuk mund të jetë në asnjë sekond me asnjë qindark gjendje. Nëse ka 100 darë gjëndje në arkë, tregon që kemi një problem. Nëse është bosh, tregon që punët po ecin sipas parashikimit. Pse? Nëse vinë 100 lekë të ardhura dhe cekin arkën e shtetit dhe bëjnë tring, në atë sekond shteti duhet shtojë edhe 3 lekë, që është deficiti, dhe për një herë 103 lekë duhet dalin për të akomodu shpenzimet e planifikuara, paga, pensione, investime publike, spitale, etj. Etj. Pra, në një vend me deficit nuk ka kuptim të thuhet që unë erdha në pushtet dhe sot arka është bosh. Arka duhet jetë bosh. Dhe kjo ka ndodhur. Pyetja që pason është kjo. Sa bosh duhet jetë? A është sipas planifikimit, qeveria nuk është gjë tjetër veçse një trup që autorizohet nga ligj vendi shqiptar, që është përfaqësues i popullit shqiptar dhe që jep autorizimet e veta me ligj. Po që sa e ndjekim me vëmendje çfarë ka ndodhur në vitin 2013, do të arrim me lehtësi të konstatojmë sa unë do t'ju konfirmoj me shifra më poshtë. Për periudhën 1 janar deri në 31 gusht, flasim me shifra zyrtare të konfirmuar nga thesari i Republikës, kemi një mos realizim në të ardhurat e parashikuara për 16 miliard lekë. Nëse këtyre 16 miliard lekëve do të heqim 3 miliard lekë që janë të ardhurat e pushtetit lokal dhe donacionet, të cilat nëse nuk materializohen si të ardhura, nuk do të kenë as kundërpartin e tyre në shpenzime, pra efektin e kanë neutral, e kanë zero në deficit dhe rrjedhimisht edhe në borxhin publik. Nga pjesa e të ardhurave kemi një mos realizim prej 13 miliard lekësh. Kalojmë në krahun tjetër. Pjesa e shpenzimeve janë rreth 7 miliard lekë shpenzime më pak se sa planifikimi, pra më pak se sa autorizimi që ligjvënësi i kisha dhënë qeverisë për të kryer. Pjesën më të madhe këtu e zënë kursimet nga interesat e borxhit publik. Pra qeveria ka marrë borxh publik, po me një interes më të ulët se sa ishte parashikuar dhe rrjedhimisht diferenca mos realizim në të ardhura dhe mos realizim në shpenzime na çon në një total neto për rreth 6 deri në 7 miliard lekë. E përkthyer në dollar, për ta kuptuar dhe më lehtë, janë 60 deri në 70 milion dollar mos realizime nga pasqyra e të ardhurave dhe shpenzimeve, pra nga autorizimet. Çfarë efekti ka kjo? Kjo shumë. Zero. Është e papërfillshme, është neutrale, është një presje dhjetore në një buxhet për rreth 4 miliard dollarësh. E papërfillshme, më besoni për këtë. Por po të vim ke pjesa e dytë e pyetjes për ta lidhur edhe me atë që zoti Rama e pretendon si një borxh të qeverisë karshi biznesit. Dhe sot ka dalë një shifër tjetër, edhe më e lartë se sa ajo që u tha gjatë konferencës me Fondin Monetar Ndërkombëtar, pa rreth 600 milion dollar. Pyetja e parë dhe më logjike që duhet të pasoj është kjo. Këto shpenzime, këto 600 milion dollar, a janë buxhetuar, pra a janë planifikuar si shpenzime në buxhetin e shtetit?
Ka dy mundësi. Po, janë buxhetuar si, si shpenzime, por qenë kanë vonuar si likuidime. Pra, për 1000 e një arsye që mund të ketë shteti shqiptar në një vit zgjedhor, likuiditeti nuk ka qenë aq i bollshëm sa çdoi, por gjithsesi, sipas planit, këto janë buxhetuar dhe do fillojnë të likuidohen në ditën që do fillojnë. Janë si para, i ka shteti si para për t'ia kthyer biznesit? Një shifër e tillë, edhe një herë, më besoni dhe ju flas me përgjegjësi. Një shifër e tillë është e paraafërt me planin vjetor të shpenzimeve për investime publike, sepse bëhet fjalë kryesisht, për vonesa përkundër faturat e mallrave dhe shërbimeve që shteti ka marrë në fushën e investimeve publike, pra rrugë, ujësjellca, shkolla, spitale e tjerë. Të gjitha këto para, nëse nuk janë likuiduar, jeni të bindur që janë planifikuar. Nëse janë planifikuar dhe ka vonesa, ligji detyron shtetin që në momentin që do t'i likuidoj, t'i likuidoj me të gjithë interesat për pagesat e vonuara që i ka biznesit për parat e munguara për mallrat dhe shërbimet që i kanë furnizuar shtetit. Pra, sinqerisht, nuk e kuptoj si mundet një qeveri e re, e cila vjen dhe e gjen ekonominë e vendit për fat të keq, jo në gjendjen e vet më të mirë, por në gjendje delikate, për 1000 e një arsye që kanë të bëjnë me krizën globale, me krizën rajonale, me krizën e partnerëve tanë ekonomik, të mundet të induktoj në treg të tilla ide, të cilat vetëm rrisin pesimizmin e tregut. Ju kujtoj që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që Zoti Rama ka shumë për zemër të referohet, ka një studim mujor që kryhet nga bordi i konferencës, kështu quhet OJF-ja që merret me studimin e sentimentit ose të ndjesisë ose të optimizmit në treg. Ato marrin në telefon individ, pra familjar dhe biznese ndryshme dhe i thonë, si jeni? Si do jeni mas një muaj? Si do jeni mas një viti? Dhe pikërisht nga anketimet tilla, ato nxjerrin një indeks i cili del thash një herë në muaj. Dhe më besoni që bursa dhe të gjitha instrumentat e tjerë, ekonomik dhe financiar, rrinë me veshët ngritur për dëgjuar fjalë të mira që populli mendon që do t'i rikthehet konsumit. Çfarë mund presësh nga një qeveri që çdo ditën e parë e fillon me mlef, e fillon me zi, e fillon me sinjale, si ato që u dhanë sot në konferencë, pa dashur të kuotoj kolegët socialistë që sot janë ministra, të cilët reflektojnë deri pamje apokaliptike të asaj çfarë mund ndodhi në ekonominë shqiptare pas një viti. Shteti mund të shembet. Si mund të shembet shteti? Absolutisht nuk mund të shembet. Ti ke një ekonomi të gjallë, një ekonomi që sot është në territor pozitiv, Fondi Monetar thotë që është 1.7 deri 1.9%, pra në terren pozitiv. Sot ka dalë tremujori i dytë nga Instituti i Statistikave, 1.1%. I treti dhe i katri gjithmonë tradicionalisht janë më të lartë. Pra mund të konfirmohet kjo e fondit. Atëherë si mund të thosh që jemi në një ekonomi në krizë? Jemi në një ekonomi ku shteti ka bllokuar pagesat karshi. Në fakt për çështjen e borxhit, zoti Mima, a është një, nëse e kuptova drejt, duhet ma konfirmoni. Pra nuk është një faturë ekstra që është lënë qeverisë pasardhëse nga qeveria që sapo iku, pra qeveria juaj. Atëherë ju a konfirmoj me përgjegjësinë maksimale qytetare, politike dhe personale. Nëse këto, sepse duhet të presim për të parë se për çfarë bëhet fjalë. Nëse këto janë fatura të vonuara, por të buxhetuara, asnjë qindarë këtyre nuk ndikon në deficitin dhe borxhin e vendit. Mund të ketë diçka të tillë. Për kontratat afatgjata, marrim segmente rrugore që vazhdojnë për 3-4 vite. Mundet që punimet të vitit 2014 të jenë avancuar për vitin 2013. Nëse kjo ka ndodhur, përfaqësuesit e këtyre firmat do t'i duhet të presin detyrimisht vitin 2014 pasi për këto punime nuk ka parat parashikuara në vitin 2013. Për vitin 2012, unë kam bindjen që ajo që dikur Fondi Monetar vlerësonte që 0.7% e GDP-së janë totali faturave të pa likuiduara nga shteti, i gjithë ky total është akomoduar me marrjen e kundërshumës në momentin e privatizimit të 4 hidrocentraleve. Ky është konfirmimi që ne ka ardhur nga Ministria e Financave në atë kohë. Pra, fatura të viteve të mëparshme, të vonuara dhe të detyruara për të shlyer në 2013 nuk kemi. Mundet që të jenë të 2014-s, të cilat do duhet presin deri në miratimin e buxhetit të vitit 2014.
Zoti Mima, kryeministri, pra zoti Rama, tha sot, duke u referuar, pra duke lidhur me çështjen e borxhit. Në një farë mënyrë, pra, ishte paralajmëruar se do të ketë rritje taksash për biznesin e madh, ajo ideja pra e taksave për, për biznesin. Por, kjo do të bëhet pas shlyerjes së borxhit. Zgjidhje e drejtë apo duhet pra ai ka qenë një prej premtime për rritje taksave. Ka qenë, por jo eksaktësisht kështu si e thoni ju. Sepse një premtim paralel me këtë ka qenë dhe një premtim tjetër për uljen e taksave për 95% të shqiptarëve. Kjo është një ide e bukur, e këndshme dhe që tingullon bukur për veshin e çdo shqiptari. Do paguaj çdo shqiptar që bën pjesë këtu 95% më pak se sa ka paguaj deri dje. Gjë që unë seriozisht e dyshoj. Të vim tek pjesa e borxhit. Çfarë duhet bëjë një qeveri e përgjegjshme ditën e parë që ulet në karriget e qeverisë? Pavarësisht se çfarë ka ndodhur në 8 muajt e parë të këtij viti, zoti Rama dhe zoti Cani kanë rastin të provojnë që nga dita që kanë marrë administrimin e financave publike, din të administrojnë më mirë se sa pararësit e tyre. Dhe kjo është fare normale dhe kjo duhet ndodhi dhe ndodhë në çdo vend demokratik. Pra duhet ta provojnë me punë, me mund dhe me djerës që din të administrojnë të hyrat publike më mirë se sa ne. Sot kemi dy drejtoresha të reja në dy entet publike që administrojnë të hyrat publike, tatimet dhe doganat, dhe ato kanë fatin e madhë që në datën 31 tetor të thonë nga dita e uljes në karrige, deri në datën 31 tetor, pra, e proporcionuar dhe e krahasuar me të njëjtën periudhë kur ka qeverisur zoti Berisha, ne kemi mbledhur një lek më shumë. Nëse kjo ndodh, unë sinqerisht ju betohem që bashkohem me korrin e gjithë atyre që do them, bravo i qoftë, këto janë njerëz që përveshën mangët dhe din të administrojnë hyrat publike. Pa parajgjuar për moshën për absolutisht jo, absolutisht jo. Unë nuk parajgjuaj askënd. Pra, nëse mbledh një lek më shumë, pyetja është çfarë do ndodhi nëse mbledhin një lek më pak. Përsëri nuk ka ndodhur katastrofa. Bollët janë njerëz kokulur, janë njerëz kokulur, janë njerëz modest, njerëz që dinë të shërbejnë popullit duke mbledhur parat që populli paguon, sepse nuk është një mbledhje, është term virtual, por populli paguon vullnetarisht, ashtu thotë dhe kushtetuta dhe ligji, dhe ato vetëm i administrojnë, pra i kontabilizojnë në llogaritë e shtetit, për t'i lënë dorë ministrive, për t'i çuar në llogaritë shpenzuese. Pra edhe nëse mbledhin një lek më pak, prapë nuk do ishte katastrofë. Por nëse të hyrat publike janë dukshëm më poshtë se ajo e qeverisë pararse, këtu ka një pikpyetje. Pra, ti po nxin gjithçka, po krijon këtë mjegullnaj që në këtë vend ekonomia nuk funksionon, është në krizë, në një kohë që agjencitë e ratingut të kredive thonë që jo, nuk është në krizë. Është me një outlook stabil, pra me një perspektivë stabil, edhe për vitet e ardhshme. FMN-ja thotë që është në terren pozitiv, Banka Botërore thotë që është në terren pozitiv. Pra gjithkush thotë që është në terren pozitiv, qeveria çuditërisht thotë që jemi në krizë të thellë. Atëherë si zgjidhet kjo? Ne duhet të presim disa muaj për të bindur nëse kjo qeveri ka ardhur vërtet për të bërë punë të mira apo ka ardhur për të shërbyer lobeve dhe grupeve fuqishme ekonomike që janë afër saj dhe që po me sa duket po ushtrojnë presion që në ditët e para të këtij ekzekutivi të ri. Pa nuk bëhet fjalë për recension. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Unë e kam theksuar dhe e theksoj. Pavarësisht se çfarë ndodh në rrafshin politik, ekonomia shqiptare është ekonomi entuziaste. Është ekonomi ku çdo shqiptar tenton që brenda një kohe të shkurtër të plotësohet, të ndihet i realizuar, të ketë një shtëpi të parë, të ketë një shtëpi të dytë, të ketë një makinë më të mirë, të ketë, po themi, banjon me kushte më të mira, të ketë një llogari, të dalit të bëj pushime jashtë. Pra, të gjitha këto tendenca për të konsumuar më shumë janë ato që e majnë ekonominë vibrante. Unë jam i bindur që 20-25 vite të ardhme ekonomia shqiptare do vazhdoj të performoj pozitivisht. Duke qëndruar pikërisht tek një element që është edhe diskutuar e debatuar, pra për idenë e një kemi nevojë për ndryshim modeli, sepse e kam dëgjuar gjatë këtyre ditëve, ndoshta duhet shohim një model të ri ekonomik të orientohemi në një
model rajonal ekonomik ministri Ameta i pasar si juaj në ministrinë e ekonomisë e ka përvijuar pak a shumë. Jemi në momentin për të ndryshuar modelin ekonomik apo ky model që është implementuar deri tani është një garanci suksesi pavarësisht zotë Rama tha mas 2 vitesh të do fillojmë të rimë këmbën. Unë kam bajtur një fjalë në parlament dhe po tentoj të riprodhoj atë që kam thënë sepse ka lidhje me pyetjen tuaj. Këtë model ekonomik që ka Shqipëria sot nuk i ka zgjedhur Sali Berisha. Nuk i ka zgjedhur as Fatos Nano. As kush tjetër. Këtë model e ka zgjedhur individi shqiptar dhe biznesi shqiptar. Cili është ky model? Domethënë që edhe të mos krijojmë konfuzion për popullin sepse mendohet kur flasim për model, flasim për skema të mëdha. Jo. Modeli ekonomik shqiptar është modeli i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Nuk është modeli i tajkunëve ose superbiliarderëve rus, nuk është modeli i korporatave multinacionale amerikano-japoneze, po themi, dhe nuk është modeli i korporatave shtetërore, statale kineze. Është modeli që sot mbi zotron botën e zhvilluar, modeli ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Ky është modeli, brenda këtij modeli ka 1001 nuanca. Nëse zoti Rama do që të shofi një dek të ekonomistë të performoj më mirë, duhet të realizoj politika të tila për të mbështetat të dek, po themi nxjerrjen e mineraleve. Nëse nuk e do të shofi që të eksportohen minerale në gjendjen, po themi bruto, si që nxjerrjen nga nëntoka shqiptare, por të marrë një vlerë, duhet krijoj politika monetare dhe fiskale nxitse për atë sektor. Por gjithsesi, pambarësisht nuancave, ky është modeli i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, një model që në 23 vite është model i suksesit të Shqipërisë. Përsa i përket, sepse gjithmonë duke lidhur pak edhe me modelin apo orientimin që ka secila qeveri kur vjen në pushtet. Qeveria e djathtë kishte fokusin tek investimet të mëdha publike, rrugë, kemi dy tunelet ndërtuara gjatë kohës kur që shërben infrastrukturës dhe komunikimit edhe ekonomik. Ndërkohë që qeveria e re duket se të paktën nëse ne kemi lexuar drejt atë e kemi kuptuar drejt atë që tha ministri i ekonomisë do të ketë një në mos ndërprerje një uljen minimum të investimeve publike. E dëmton apo është pozitive për ekonominë? Atëherë. Ne kemi debatuar me kolegët tanë socialistë dhe populli rezultoi që besoi ata më shumë. Pra modeli tyre elektoral rezultoi më i besueshëm. Ne, sot, kemi detyrë, i themi përsëri popullit, që keni kujdes, se ky model që ju votut, do të ketë pasojat e më poshme. Shenjat janë të dukshme qënditët e para. Nga një shtet i vogël, nga një shtet i vogël, që ka qenë reforma strukturore më e rëndësishme e qeverisë djathtë, që përkthej në më pak para për xhepin e të tim paguzve shqiptar, ne sot, po shohim një model me rreth 5 ministri më shumë. Zoti Rama është përbetuar që kjo jo domosdoshmërisht do të përkthehet në më shumë punonjës dhe më shumë para për xhepin e tatim paguzve shqiptar, por gjithsesi kjo mbetet, shikohet. Zoti Rama ndër aktet e para që ka ndërmarr, po themi, marrim ligjin për anulimin e importit të lëndëve të para të përdorura, që padrejtisht janë quajtur mbetje. Ato nuk janë mbetje, janë lëndë të para të përdorura dhe të seleksionuara dhe kualifikuara si tilla jashtë territorit të Shqipërisë. Plastik, karton, hekur e kështu me radhë. Me anullimin e këtij ligji ka rrezik që stokun e papunëve shqiptar, që ne kemi thënë që është rreth 142.000 vet, por zoti Rama ka thënë që është 1 milion vet, ka rrezik ta shtojë automatikisht me rreth 50.000 vet. Pasi nëse nuk vinë këto lëndë para, të cilat përbën rreth 80% të nevojave, ka rrezik që të gjitha këto kompani të mbyllen. Po bëhet fjalë për rreth 200 milion euro të investuara në këtë. Pra, ne do ta ndjekim me vëmendje të gjithë agjendën e veprimeve të qeverisë zotit Rama dhe do t'i tregojmë shqiptarëve që çfarë po bëhet mirë dhe çfarë po bëhet keq. Ne besojmë, kemi arsye të forta për të besuar që gjithçka është nisur në rrugën e gabuar dhe gjithçka do rëndoj mbi shpatullat e qytetarëve shqiptar. Një çështje mjaft e debatuar ka qenë gjatë kohës fushatës elektorale dhe një prej premtimeve të qeverisë së re, pra të Partisë Socialiste të vetë zotit Rama, rishikimi koncensioneve. Janë rrezik investimet e huaja dhe është e shqetësuar
opozita, pra si përgjegjëse për qeverisin e shkuar, është bërë apo jo abuzime me dhënjën e koncensioneve për kjo është ideja? Unë kam pasur fatin, është fat, kështë qenë për rreth 4 muaj, ministrë një ministrie me jo pak halle dhe jo pak probleme. Dhe një pjesë e tyre janë nënshkruar nga unë dhe nga bartësit e mi. Ju flasë me përgjegjësin maksimale, ligjore, thash, politike, morale dhe personale, timen, që gjithçka kanë ndjekur procedurat ligjore. Që të marrësh sot një koncesion në hidroenergjetik, dhe kjo është edhe një arsye më shumë sepse unë bëj një skuz për të gjithë ato investitorë, të cilë argjojnë muaj e muaj edhe shpesh edhe vite, që të arrinë të vinë në fazën që të prezentohen për para qeverisë. Që unë kam bërë një studim, kam vëzhguar rrojnë filan, kam matur prurjet e ujit, kam analizuar se ku shkon ky uj, sa fshatra preken nga një vepër hidroenergjetike e mundshme që mund ndërtohet këtu, si ndikon kjo në vaditjen e tokave të gjithë fshatrave që janë më poshtë, etjere, etjere. Pra është një studim jashtëzakonisht i plot dhe jashtëzakonisht i vështirë, që kërkon para, mund dhe ko. Dhe kjo merë nga 6 muaj deri në 2 vite për të ardhur para qeverisë për të thënë që duhet bëj një hidrocentral. Qeveria ndërkohë ngren të gjitha agjencitë e saj. Agjencinë e burimeve natyrore, agjencinë e përgjegjëse për hidroenergjetikën, ngrihet Këshilli i baseneve që merret me studime dhe në fund fare vjen përgjigja dhe që thotë që po, këtu mund bëhet një hidrocentral. Ndërkohë qeveria ka një procedurë në bazë ligjit që thotë ti vërtet e bëre këtë studim, unë t'jap vetëm 2 pikë si avantazh ka shi gjithë konkurentëve tjerë, por që nga ky moment duhet shpallur gara. Përsëri fillon një kalvar tjetër. Shpallet gara dhe aty janë me 10 kompani. Kompania që ka bërë studimin ka vetëm një avantazh, por ndërkohë mund të jenë me 10 kompani tjera që kanë bërë ato studimet e tyre. Bëhet gara, pra ky është një proces jashtëzakonisht i gjatë dhe jashtëzakonisht kompleks. Nëse ne themi sot, këto 6 koncesionet, siç ndodhin në mbledhjen e fundit të qeverisë së re, anullohen sepse janë miratuar mbas datës 23 qershor, ne kemi dhënë një goditje atyre qindra ose ndoshta dhe mijëra vetave që do punësoheshin për ndërtimin atyre hidrocentraleve. Gjithsesi, unë mbrëm kam parë një tërheqje të Zotit Rama në emisionin e tij në një televizion tjetër, i cili tha që po, këto i vlerësojmë, i njohim, që janë procedurat gjata dhe në rast të tilla ne nuk do ndërmyhim. Besoj që nëse vepron kështu është në rrugën e durë. Profesor, faleminderit që ishit sonda me ne. Unë ju falenderoj. Mersi. Nërmër miq, faleminderit edhe ju. Është gjithmonë kënaqësi të ndaj minutat me gjithë teleshikues të Ora News, aq më tepër me të ftuar si Zoti Mima. Ju kujtoj faqen tonë në internet, oranews.tv, ku do të gjeni gjitha zhvillimet kryesore, përfshirë këtu edhe bisedën me ish-ministrin e ekonomisë dhe deputetin e Partisë Demokratike, Florion Mima. Natën e mirë, ndajemi këtu.